And in particular, we think of there should be a budget review in the next, in the near future, and bring down the deficit to a level of 3% of GDP this year. Shefi misionit të FMN-s Gervin Bell tha se veçanërisht gjatë rishikimit të buxhetit, Shqipëria shkoa të bëjë një kthesë, domethënë se duke përgjysmuar deficitin buxhetor në 3% të GDP-s dhe duke ulur shpenzimet buxhetore deri në 2%. Zoti Bell tha se ekonomia shqiptare parashikohet të rritet gjatë 2010-s me 2 deri në 2.5% dhe në një periudhë afatmesme do të vazhdojë të rritet në normat e zakonshme, por ai tha se Shqipëria duhet të ruhet me kujdes nga rreziqet e jashtme ekonomike, si kriza ekonomike botërore dhe të rregulloj pikat e dobta të brendshme. Një nga këto pika të dobta të brendshme, zoti Bell tha se është politika fiskale, ku sipas tij duhet bërë një tërheqje prapa për të ruajtur qëndrueshmërinë makroekonomike. Zoti Bell tha se kriza botërore në 2009-ën i gjeti bankat shqiptare me rezerva të konsiderueshme parash, ndonse eksportet dhe të ardhurat e emigrantëve shënuan ulje. Rritja deri në 3% e ekonomisë shqiptare është e konsiderueshme sipas tij, po të krahasohet me vende të tjera në Evropë. Shefi misionit të FMN-s tha se ishte mbreslënëse mënyra se si Shqipëria ja doli krizës ekonomike botërore gjatë vitit 2009, por nga fundi vitit, tha ai, inflacioni u rrit dhe disa tregues të ekonomisë shënuan rënje, dhe kjo është arsyeja pse bëhet thirrje për kujdes gjatë vitit 2010. Ndërsa ministri i financave Ridvan Bode tha se rritja gjatë 2009-s me 3% e ekonomisë shqiptare ishte e rëndësishme për vendin dhe u angazhua se me të njëjtat ritme rritje qeveria do të punojë për qëndrueshmëri makroekonomike në një ekuilibër të ri pas krizës botërore. Në këto kushte dhe vendi ynë Shqipëria ka nevojë që të riadoptojë programin e saj duke synuar krijimin e një ambienti sa më të përshtatshëm për zhvillimin e ekonomisë reale. Dhe të gjitha këndvështrimet tona bashkohen në një pikë në faktin që t'i rikthehemi stabilitetit makroekonomik, t'i rikthehemi themeleve më të shëndosha të ekonomisë shqiptare për të mundësuar një perspektivë më të sigurt për ekonominë e vendit. Nga ana tjetër, guvernatori i Bankës Qendrore Ardian Fullani tha se inflacioni u mbajt me sukses në kontroll midis 2 dhe 3%, por gjatë 2010-s sipas tij, qëndrueshmëria e kërkuar makroekonomike dhe rritja ekonomike kërkojnë masa me garanci më të madhe në politikat fiskale, monetare dhe në politikat investuese. Politika stimuluese fiskale dhe njëkohësisht dhe monetare ndihmuan në mbështetjen e aktivitetit ekonomik gjatë vitit 2009. Megjithatë, trajektoret fiskale dhe nevoja për një stabilitet afatgjatë na sugjerojnë se ekonomia shqiptare nuk mund të mbështetet për shumë kohë në këtë stimul fiskal. Në këto kushte, një politikë fiskale më konservatore gjatë vitit 2010 është e nevojshme dhe e mirë pritur në Banka e Shqipërisë.